Buongiorno Perandor. Që kemi? Të më shikon me i natë se të zura krevatin? Ti që kur unë nise për të ardhur këtu, duhet ta kishe menduar këte. Se vërtet ti je Perandor, po vjen dita që dalin Perandorë, mbi Perandorë. Dalin Perandorë që ta zemë si unë, një pala çoban me opinga dhe hop, nuk e ke ditur ti këte? S'më besohet Perandor. S'më besohet se ne ty ta kemi thënë që kur e shpallë veten Perandor dhe erdhe që nga Italia të na shikosh si rojme si jemi me shëndet. Të kujtohet? Ti ecnje në për Tiranë me automobil dhe aty djaloshi që quaj Vasil Laçi në emër të albanezëve të përshëndeti me 10 kokës. Ti atere i ke gjindosur në Italin tende dhe u betove se nuk do të linje gjepa berë kundër atyre që të pritën me plumë kokës. Nuk e kishe keq, se fundja ti ishe Perandor dhe nderi ytë duhe vënë në vend si u ka i e mbretërve e Perandorve. Kam pasur edhe unë Mekja 2 djemë. 3 herë më të gjatë se ti. Dhe ti mirë mbeve si vdekja dhe mi të këtise në ishun e Italisë. Veç një gjë nuk dinje ti, Perandor. Nuk dinje të theshe ushtarve, generalve tëmë për para se të niseshin, që të mos gëzoheshin shumë se shkrepave të Shqipërisë është kudo një Meke, që po të gjeti me uniformë fashiste, të del në rrugët me shpirtin. Hej, Gjuç, plak matuf. E more veç kush është Mekja? Ja ke dëgjuar ndonjëherë emrin Itali? Domosdo, emrin do ta ke shkruar në defter. Domosdo, mërin mandi. Ja unë jam Mekja, me opinga lëkure, me masat, ko bure e vezme në bres. Unë ti dogja gazermat e ushtarët të zura, që në Sicili e gjerë në Bradashesh. Kudo jam unë Mekja, e kudo kam për të qenë, e ti do dridhesh nga unë, e data ka për të zemë, edhe zgjuar edhe në gjumë. Pu! Të pështy në surat. Një palo burë dy pëllembë. Një palo Viktor. Me 2 gjishtken. Pu! Fare keqe. Tani jam vetë Perandor.